Lirohet nga burgu ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri. Gjykata e Elbasanit shpalli vendimin ditën e sotme dhe ish ministri Tahiri do të vazhdoj dënimin në arrest shtëpie si pas vendimit të gjykatës së Elbasanit. Ajo është dënuar për shpërdorim detyre teksa pak muaj më parë ju drejtua me një kërkesë gjykatës së Elbasanit për njohje në kohës së paraburgimit. Më 4 shkurt të 2022-shit apeli gjykatës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit pas një seance maraton e dënoi ish-ministrin Sajmir Tahiri me 5 vite burg për shpërdorim të detyrës. Por me gjykim të shkurtuar dënimi ul në 3 vite e 4 muaj burgim. Tahiri u dënua vetëm për shpërdorim detyre duke i shpëtuar akuzave korrupsion të zyrtarëve të lartë, trafik të lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim dhe grup të strukturuar kriminal.